Pas zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit, ditët e fundit, kryeministri Edi Rama ka shprehur pakënaqësi ndaj të vetëve. Të parët që morën dozat e kritikave ishte policia e shtetit, ku atyre u është lënë një afat për 100 ditësh kohë për të gjetur të infiltruarit që bashkëpunoi me kriminalët e jo vetëm. Ndërsa sot radhën e kishin kryebashkiakët e 61 bashkive të vendit, ku përveç Voltana Ademit, të gjithë janë të PS-s. Në një mbledhje urgjente që u zhvillua pas arrestimit të ish kryebashkiakut të bashkisë së Lushnjës Sfatos Tushe, Rama foli për procedurat e tenderimit. E nisi fjalën e tij duke thënë se Tushe nuk do të jetë më pjesë as e PS-s gjatë procesit të tij në SPAK. Po ashtu Rama u tha kryetarëve të pranishëm se duhet përkushtim i madh në punën e tyre, bashkuar mandatit të tretë që nis në shtator. Nga ana tjetër, kryeministri u kërkoi kryebashkiakëve të mos përfshihen në prokurime. Kryeministri e mbylli me paralajmërimin se përpara ligjit do të shkojë çdo kryebashkiak apo vartës i tij që kapet në shkelje, ndërkohë që në këtë mbledhje spikati mungesa e Dritan Lelit, që dihet tashmë konflikti që ka me PS-n dhe me kryeministin Edi Rama. Po pse pikërisht tani është zhvilluar kjo mbledhje? A lidhet me aksionin e fundit të SPAK-ut me arrestimin e Tushës dhe ka sinjale se ky operacion nuk do të ndalet vetëm në Lushnjë, apo është edhe një thirrje që të punojmë më shumë për zgjedhjet e parakoshme lokale që mund të mbahen në vitin 2022? Zgjedhjet e fundit lokale janë ato një partijake të 2019-s, ku Gara mungoi pasi në fletën e votimit ishin vetëm kandidatët e PS-s, pasi opozita nuk mori pjesë. Gjykata kushtetuese preferoi të mos i përgjigjej pyetjes nëse 30 qershori ishte legjitim apo jo, pasi topin ja kaloi Komisionit të Venecias. Me shumë gjasa, ky skenari i dytë del të jetë më afër situatës. Me rikthimin e opozitës reale në kuvend, pritet të ketë një tsunam politik. Pas 8 viteve në opozitë, PD dhe LSI, ku kjo e fundi doli më e prekura nga 25 prilli, pasi doli me vetëm 4 deputet, pritet që aksioni në kuvend i tyre të jetë flak. Por mundet që të jetë edhe skenari numër 1. SPAK thuhet se ka bërë gati pranga të reja për kokat e pushtetit, ndaj sinjali i Ramës për kryetaret e tij është që ata të djegin dosjet që i çojnë në burg dhe të mos përfshihen në këtë muaj në asgjë që i kërcënon karrikën dhe pushtetit. Gushti pritet të jetë edhe më i nxehtë, jo nga koha sa ajo është e parashikuar, por nga ngjarjet në politikë.